sot do të ndalemi të një smundje shumë e madhe, që njerëzit nuk e quajnë smundje dhe e mshefin në mes në vetveten e tyre. Realisht kjo është një smundje shumë e madhe, që këtë diagnozë nuk ka mjek në dynja që e shëron përveç se Allahu i madh nëpërmjet Kur'anit edhe nëpërmjet Sunetit pejgamberit alayhis salam. Është një smundje që ne nuk e shohim, e shohim vetëm rezultatin atënve njerëzve që i bëjnë veprimet e tyre. Ne dim se shejtani është armik i njerëzit. Edhe shejtani alayhi lan nuk ka punë me jo shumë besimtar, do të thotë i dhujtar. Ai ka problem më shumë ti me ty që agjeron. Ai ka problem me ty që e ke iman. Shejtani ka problem me atë që lexon Kur'an. Shejtani ka problem me atë që e madhnon Allahun ashtu siç duhet. E masi shejtani alayhi lan nuk mundet me arrit që ty më të largue prej imanit e prej ibadeteve, atër çka ban? Të ban vezvese dhe të futet në adhurimin tënd, të futet në jetën tënde, të futet në zemrën dhe në gjakin tënd dhe të ban vezvese. Vezvesja është smundja më e rrezikshme sot, ka qenë, është dhe do të jetë, që duhet njeriu me shëru vezvesen prej shpirtit dhe mendjes vetë. Se shejtani vjen të njeriu i devotshëm dhe kjo është prej shenjave që e kam përmend dietar të devotshmërisë. Por pse të vjen shejtani ti nuk don të thotë se duhet ti nënshtrohesh kujna vezveseve të shejtanit. Po duhesh, çka të bësh? Duhet të luftosh me shejtanin edhe me vezveset që ti servon shejtani alayhi salam. I duket se Allahu azza wa jall ndonjëherë njeriu ti vjen disa vezvese dhe ta ban jetën zi, se Allah i ti kam shelë këtë dyrt, shefe mu Allah i së mdon, edhe në e kam jetën e zez. I pas sukses shumë biznis, i pas sukses shumë gjami, unë shkoj falna, se di Zotja ma pranon, as ma pranon. Unë umita të lutë Zotin, Allah i së me pëvlat. Unë e lipa, umita të lutë Zotin, pa Allah i së me bërëqet. Allah i ka premtu që Allah i së me bërëqet. Edhe hinë shejtanin në mes ty dhe Zotit, edhe ta mshelë derën e shpresës. Ta mshel derën në dashurisë ndaj Allahut. Ta mshel derën ndaj sinceritetit, ndaj ibadetit, ndaj Allahut që e banë. Ndërprejrës është, me sinceritetit tanë dhe Allahun subhanahu wa ta'ala. Jeta e njeriut me vezvese është shumë dhimë të madhe. Allahun a shëroft dhe i shëroft gjithë musliman që kanë vezvese, të mëdhaja apo të vogla. Grip kur të kishë shion dhimët dhe shkon merë antibiotik 7 ditë, 14 ditë dhe e qënë dynjon pesh. Para më ndaj njerëzit 1 vjetë, 2 vjetë, 10 vjetë, 20 vjetë ka vezvese një mamë. Ka vezvese një badet. Ka vezvese një jetë. Ka vezvese të gruja. Ka vezvese të prendri që i kanë bo padresi. Ka vezvese të krejt dynjoja. Edhe aj jeton i hutum. Aj nuk ka kible. Kibla ti është vezvesja, rregullisht ai veç i lidh. Psika e tij, shpirti i tij është i lidh vetëm për çka? Për vezvesën. Ai frikohet Zotit, por shejtani ndërhyn për me ndërprerë, çeve? Se e përmendëm fillim, ata janë imanli. Mirë, po mes ty dhe Zotit, ti tamam që don me dashur Allahun, me bën ndonjë punë tin shejtani, ta ndal udhën. Do t'i përmendim disa shembuj që kanë mesin tonë, mesin e shoqërisë tonë, që unë si hoxh shpeshherë e kanë hallin dhe dertin. Hoxh, i mbave zvese për këtë punë. I mbave zvese për atë punë, i mbave zvese për këtë punë. Dhe kjo smundja është, kam përmend dietar, është më shumë se smundja fizike, se smundja fizike me barna me shërohet me ilaçe. Ama smundja e mendjes, e shpirtit, e zemrës, vezveses. Më të hi dikush mes ty dhe Allahit, ata pranon Allahi kabull namazin as ta ka bë kabull. Kush mundet me hindi kush, përveç se shejtani alayhi salam. E prandaj, kjo është një smundje, një dukuri shumë prezente, që muslimant duhet me marë masa preventive murujt për i kësynve smundjeve të vezveseve. Beso vla se ti që mendon se Zoti nuk të dënë ty, ose s'ta ka pranu namazin, ose agjerimin, pasha Allahin ti kije vezveset shejtanit. Zgudzon ti me menu, a ta ban kabul, a të mëshiron Zoti, a të falë Zoti, a të uvzon Zoti, jo dhe vla.
Allah është falis, Allah i ka thënë Gafur Rahim, kush dishon faljen e faljen e Zotit ai është gjynaçar. Kush po të ndal ty në këtë drejtim? Vezvesja e shejtanit. Valla, unë për shkojnë gjamive, për këshirë, s'po ka sukses, s'po ka bereqet, se namazin e ka sebeb për bereqet, nuk e ka sebeb për mi u afru Allah, subhanahu wa ta'ala. Edhe e lidhë të bereqeti, vetëm. E stopirat, shejtani, i të shire, ty Allah nuk dhe pasuri, Allah ka premtu se je bereqet, ama ty nuk ashtu dhënë Allah i bereqet, edhe ty nuk ta ka pranu Zoti i badetit. Disa njerëz banë vezvesen i badetet e tyre, e disa në namazin e tyre, disa në abdesin e tyre, vezvese bon. Ka shumë rastet shumëta, dihet se si mirët abdesi. Po dikush shkon e lanë 5 herë krajnë, a thu hoxh, e lajta, mos e lajta, hoxh e feni, shka me bave se mduket e kumla, mos e kumla të amon. Edhe 10 herë vetë këtë mesejna e kala krajnë, a se kala krajnë. Pse bon është vezvese? Pse besha, ose a i kumë dhënë mes, po ti e i ke la durët, po a i ke la ftyrën, po, se di a i kumë la, asë se kumë la. Bën është vezvese. Që kjo vezvese, ta dini së është prej shejtanit. Dhe thotë, masi shejtani s'ka mujtë më të arritë ti me arë për me marë avdes dhe me himu falë, atër janë një spite shadërvani, thotë, stop, ka dalë, të pështjeli në pak në bobanin temë. Në atë me shalicën të me, të mështjeli, të mirësh me abdes. Jëmë dë njerës hi në banjo, një saat e gjysë në banjo. A ula, as ula. A është i pastër, asë ishtë i pastër. Kjo vezvese shejtonit. Në banjo, zba një saat e gjysë me nejtë. Abdes, 20 minuta, nuk mirët abdesit. 20 minuta du të mu falë. E 1 minut, 2 minut me marë abdes, jo me derdhë ujti, me kalabolok ati ujtë. Së është vezvese. Por e merë, si pas hadithit pengamberit, dhe nuk nalësht e ja. A e bana e se bana, dhe të vezvese e bana. Pas kam pyt një djeta, i më mshabin, i ka thonë, është një anë, i thot ka hinë, thot në liqej, u ka ras, u ka fundos krejt. Edhe po banë pytje, a është i pastër, a është nuk është i pastër. Këtë trupin e ka shtinë ujë. I në të folë për të pastërtia, se qëllës i badetëve është pastërtia. E shejtani ndalet që aty ti më të apështil mendje se më të thonë se ti je i papastërt. Ti nuk je i pastërt, trupi jatë, nuk është i gatshëm për me madhnu Zotin për me hinë gjami. Ka dalë, mirë rutini me krahin, me mesin, me kamën. Edhe thëtë u zhytë mërejnë, i thëtë, o imam thëtë, a ka abdes? Ka dyshim se a është i pastër, a së është i pastër. Që thëtë imami? Thëtë, a i qka ka hinë ujë dhe delë, dhe thëtë, a është i pastër, a së është i pastër? A i thotë së pare erë du të me kontrolu vetë vetën, a është me menë, se namazi dhe pastërtia është kusht, abdesi për njerës të meqëm. Një njëri i cili ka menë dhe e banë këtë pytja, i s'ka menë, faktikisht është i banë vezvese shejtanit anë e hinalë. Ke hinje la krejt komplet, edhe ke dalë pi banjës ti, a kam abdes, a s'kam abdes. Ti e la krejt, thu a kam abdes, a s'kam abdes, që s'ki abdes, ki abdes. Pra daj, mësu nalë, hecë, mësu nalë, mësu pikirat të vezvese shejtanit të pastërtia. Këm hinë gjami, hoqë, nuk e dija i këm bëtë dy ajeta, tre ajeta, një sejtë, një reqata, dy reqata. Para se më arë në gjami, ti koncentrajo një herë, banë e dhikri në sabaj dhe takshamit, e pregaditu se e të dalë para Allahot, e pregaditu e shpirtin tanë, e trupin tanë mu falë, më pështetën Allah dhe falu. A më në qovë se janisti gjithë ditën, se cili namaz, a i falë tre reqata, katë reqata, dy reqata, tre reqata, kjo është vezvese, për më të apështjel namazin tanë shejtani alehilane. Prandaj, muslimani du të me pas shumë kujdes, se shejtani ka shumë mjete. Inë në shejtane, lil insani aduvun mubin. Shejtani është armik i përbetumi njeriut, po shejtani ka loje të kurthave të shumëta. Që ku njerëzit në dynja, që dikush dikujna i banë kurth, dikujna i banë kurth në dynja lëg, dikujna në moral, dikujna në diçka tjetër, edhe shejtani e gjenë, formën e kurthës se si ty më të mban vezvese edhe më të nxjerr nga ibadeti i madhnis Allahu subhanahu wa taala. Prandaj armja më e rrezikshme kanë thënë dietar e shejtanit ndaj njeriu, ndaj muslimanit, cila është vezvesja. Mu bë vezvese. Sulmi me vezvese tregon ti se ki iman, por ti duhesh me pas kontrambrojtje të saj. Ti e beson Allahun i gjithë fuqishëm që të shef, që të dëgjon, që mëshiron, që falë. Këtheja këtë besim të Allahu edhe grahi. Mësu mirë, mësu polimizo, sukur një njeri që se donë. Edhe të banë muhabet bosh, të banë fit në muhabet. Qka banë? A ki qef me bo muhabet, a mja këthy shpinën? Vezvese, s'kush donë,
me shpëtu për i vezveses, më stëmirët dhe t'ja këthen shpinën dhe t'hecë për para. Disa njerës, paska, vezvese në shka? Vezvese në ibadet, me marë avdes ibadet, mu falë ibadet, për të bajtë s'ka e shejtani vezvese. Janë do njerës, në thoi za thamë të meqëm, që mendet janë ata. Ate në tamam me 100 shejtan në trup. Edhe hinë mrena nodë dhe hoxha është aty me gjlisi është aty, o hoxhë ti pëthu se Allah është kryus. Edhe tasha e përdor racion, logikën, e shnosh. Dhe të dhe masi, se cila kryes ka kryusin e vetë, në odhubila, Allah i kush e kryoj? Saj, është shumë i meqë, ma i kitë pun ti ka drejtu ka me të kjo mesele. Kjo është tamam argati shejtani, ti ke hinë në vezvesen më të madhe të shejtani të alihilane. Dikush e ka zonë inteligencë, saj është i meqë, ma është i qmendët. A i tamam e ka me qira o kryet, ja ka dhonë vezvesen, ja ka dhonë mendjen shejtanit. Një njëri shka thotë kështu, është tamam argat dhe vezvesen e shejtanit ju ka nënshtru. Pse? Se ka thonë imam Ibn Kajimi, rahimahullahu ta'ala, kur ta ndëngjash dikush i cili e thotë këtë fjallë, qka duhet me thonë? Ndëngjën e qfar fjallë, qfar të mirë, qfar fjallë të madhe në ka thonë. Qka ka thonë Ibn Kajimi, në ka thonë me thonë fjallën e Allahot, ka thonë thuaj, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Thuaj se Allah është i pari pa fillim dhe i funit pa mbarim. Allah azza wa jall. Wa huwa bikulli shay'in alim, dhe ai është i gjithdijshëm për çdo send. Atëherë limiti të menduarit tonë është i kufizuar. Allahu ka thënë është i pari pa fillim dhe i funit, çka kimë lodh trunin ti mashallah. Ti po do më dal jashtë diturisë Allahut azza wa jall, ti po don me dal më i mëshëm i dynjës dhe me vet hoxhën me zonë ngushtë se ti shumë i mëshëm, ti nuk falesh, ti nuk agjeron, ti nuk madhron Zotin, ti hiçiç, ti s'din asnjë ajet Kur'anit, valla hoç këtë pyetje disa e ka mësuar pi dikujt, shejtani, shejtan, na argat ja ka mësuar këta. Edhe të çikjo, ai kët punë të fesë ka bitis vetë që jo i ka më të mëksan pa bitis. Prandaj vezvesja në akide, në iman, është vezvesja më e rëndë, është më e rëndë se smundja e kancerit. Se na këtë smundje e në trupit, dhe në bubreki, dhe në dhomi, dhe në zemra, dhe në syni, dhe në vesh, i shkon të doktori, Allah i që shnosht. A më dhim zemra, më dhim shpirti, me vezvese se kërejt i badetet e tua dhe lidhja jote me Allahun, edhe i badetet tua me Allahun, për të hinë shejtani, për të hum shpresën, për të hum i mytin të zotja, ka më të keqë. A ka ma ketë se më të humë shpresa? Kjo është një prej imanit, se nuk ka feja i shka s'ka shpresë të Allahu. E ti shpresë një këndonë shejtani, se ajt ka peng. Ti je peng i shejtani dhe i vezveses e shejtanit alehillame. Lojët e vezveseve, jem në adhurim, si që përmenëm në abdes, në namaz, në ledzimet jë athu, jem të ledzu për Kuranin të mama jo. Harfin hë, a e qita mirë, kafin kaf, a e qita mirë ajo. Edhe të mamë mirë është me një harf gjithë ditën të ja e thashtë mirë, se thashtë mirë. Mësajo, mundajo, elhamdullah, popullë jo në ka shqiptimin e mirë. Na nuk kemi sigur disa popi që nuk i kojmë disa shkronja. Na shqiptimin e kemi elhamdullah shumë të mirë. Mësajo të hoxha mirë të gjvirin, mësajo të rtilin, mësajo Kur'anin, hec, mësunal të ajo. E prandaj, vezvese në ibadet në adhurim, është vezvesja në namaz, është vezvesja në abdes, është vezvesja në lezim të Kur'anit. A e thash, a ma ban Allah i kabul, as ma ban Allah i kabul. Ti lexoje edhe bësh vezvese me kohë të gjatë. Ka njëri që e ka lënë komplet ibadetin. Unë e di, se shife, vezvesja shkon te njerëzit, sidomos fillestarë në islam që janë. Unë e njoh djem të mirë, të mençëm, që ja kanë nis islamin 5 vakt në xhami me abdes, ja kanë nis me mësu Kur'anin, për një kohë ja kanë nis vezvesja. Gjysë orë rikë në banjë. Namazin, këtë pyetje vetëm rreth namazit. Elhamdha që i vetë rrët namazit, për rrët shybeve, vezveseve të namazit vetë. Në fund të la, pse? Se shejtani të qire, ullo dhe bo, kjo feja shumë e ranë, së mund është ti me qëndru. Shejtani të masit lodhë kej, se lodhë është të marë 50 her abdes, lodhë është të i falë reqatët të i da, ti mete vesh numrat e reqatëve, ti lodhë është, atër të leje një dirë, se Allah i të falë. Edhe ti Allah i stajpë këtë shansë me kërku falë. Prandaj, muslimani në këtë mesele, duhet me pas shumë kujdes dhe me të i kalu këtë formë. E dyta, vezvese në shnet, një badet tham, një man tham, një badet tham, e treta vezvesja në shnet. Tukon shnosh, Allahit ka dhën shnet, o burë. Ka therë, promohet ka rogë, valla më duku të zemra të mëjmë. Edhe janë njësë menën,
shejtani thotë shera, ti kime dek, se zemrën e ki infrakt kime marë. Edhe anis e lodhë trunin vazhdimisht, e lodhë se bubrejki vazhdimisht, po kime dek, kene me dek një ditë. Po mësë banë vezvese, ti shkote doktori, a më jë për gjdo lëvizje tonë, valla une ka me dek, jam i smut, kitë kene me vdek, elhamdulillah. Vazh vezvese në shnetin tanë, pse shnetin tanë kush e kondorë? Allahu i madh. Kush ka dhënë jetë? Allahu. Kush ka dhënë shnet? Allahu. Kush ka dhënë jetë? Allahu. Kush është krijues i vdekjes? Allahu. Usos muhabeti. Një burr të madh, një dietar të madh, revolucionar, i cili ka bërë revolucion islamik, e kanë marrë për me ndëshku me vdekje. Dhe e kanë marrë mja marrë shtypjen para se me varë. Në litar, në moment vdekjes. Dhe shumë i qetë, shumë i rahat, shumë asnjë vezvese. Se shejtani çatërt shkon më të qitë për shablonit besimit në Allahu. Si që ka shku të imam Ahmedi? Në momentin e vdekjes, shejtani luftën më të madhe e banë në momentin e vdekjes më të nëzërë ty për kolosekit, për fejes. Në momentin e, prandaj, për duavet, për nga merit, alisera më është, o Allah në jetë përfundim të mirë. Përfundim të mirë, pa vezvese, se shejtani që atërë, thotë unë jam, a bëdo më të pështu. Unë të pështoj, veç shka, beson mu, se Allah nuk të pështon ty. Në format të ndryshëm, kurta të ndryshëm. Edhe këti burrit i ka shku, edhe ja kanë matë tensionin normal, i thoi mjekë. Këtë në regullë, thot, tja, s'ki frikë, thot, se të dalë para realitarit. Thot, po, kush ma ka dhënë jetën, Allah. Kush ma merë jetën, Allah. Po, një ditë ka me vdekë, sot nëse nesër, ka me vdekë. Thot, pse mu pa vezvesin këtë punë? Unë jetoj për Allah, jam i lindur për Allah, dhe vdes për Allah. Në moment, duke ekzekutu, vjen lajmi, ja, ka ardhë urdhni prej gjykatës e ti i lirë. Qëve, bindja në Allah, se ka ndryshuat vezvese, në asë s'ka bo lutje dykuj, në asë shejtani, në asë insa, jo, u ka pështetë, u ka bo të teslim Allah, të asë dhe pra ndaj, vla ti që t'ka dhonë Allah i shnet, mu se banë vezvese. Shneti është dhurat për i Zotit, që me shnetin tanë me madhnu Allahun, jo me lodhë me azab trupin tanë. Disa njerëz e bojnë azab trupin e vetë, jo me ibadet, me gazet, me vezvese. Pra ndaj, du të me pas kujdes, mu se me lodhë. Pasha Allahun, nështë ta nuk kam shprehe mu shprehe. Kemi njerëz shumë të smut prej vezveses. Që ata nuk dinas mu shprej. Edhe natën vezvese, edhe ditën vezvese, edhe në rrugë vezvese, edhe me fëmi vezvese, edhe në familje vezvese. Kjo është një smundje shumë e madhe, shumë dimenzionale, nuk është një diagnozë, është shumë diagnoza. A ka diagnozë smundje më të madhe me Allahun më të ndërprej, me ibadetin më të ndërprej, me shnetin tanë tu kanë mirë me smu vetën. Me smu vetë vetën. Prandaj, vezmesnja në shnet, i dha gja e gjelum la estak, ti mu në satën, u la estak hirun. Tëtë Allah në Kur'an, kur t'ju vjen juve e gjeli, s'ka mundësi një minut më para, në qatë moment që e ka caktua Allah, ki me vdekti. Ua ma atë dribi e i ardhin të mu, dhe nuk e din se në cilin ven ki me vdekti. Kërkush nuk e din? Nësë këna arme dëshirën tonë dë njëtë? Në këtë jetë, s'ka arme dëshirë se cili? Unë kam dashë, ku marë, jo, Allahu ka dashë. Allahu të merë kur donë Allahu, subhanahu wa ta'ala. Shejtani, kur e sheh besimtarin e devotshëm, a i mundohet me detyru me ba veprat haramit. Atër në qovë se nuk e ban, atër mundohet në formë të këshilës, mi thonë, ej, këshire, ti për në meje të falë, po, në ndërhynë si këshilus, a realisht të ban vezvese, ti mu marë me te. Ka thonë për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, dhali ke sarihul iman, nëse shejtani nuk arrin dhe të ka ba ty vezvese, kjo është iman tamam, se një iman litë së provon, krishtert, jahudit, me vezvese, shejtani nuk ka shumë pun me jahudit, as me krishter. Shejtani ka me ty me të aprish namazin tanë, Kur'anin tanë, abdesin tanë, knatësin e jetës tanë, familjes tanë, me gruën tanë, shejtani hindër mjetë. Me gruën tanë. A dini sa divorce banë për shkak vezveses shejtanit. Talak, shkururëzim. A dini sa gra me burrat e tyre nda për shkak vezveses shejtanit. A dini sa njerëz jenë vra, kanë bëvet vrasje për shkak vezveses shejtanit. A nuk është mundje madhe kja? Dhe të përmenim fund, inshallah, cili është ilaç i kësaj? Allahu a na ka qu ilaç për këtë punë, a nuk na ka qu? Kjo nuk do të thotë se duhet më nënshtru vezvese, se, o, që përpja Allahit, Allahit a ka qu i ptila, për më të sprovu ty, a më ti du të mbrohesh dhe të luftosh, dhe të thotë vazhdimisht deri në momentet e funit. Kam përmenim, unë e maja, dy loje të ndarjes, apo lojeve të vezveseve. E para, është ata të cilët nuk binë në kurthën e vezveses. Po vjenë do një loj kurthë e vezvese në moment, transit, një herë, dy herë, tre herë, 1.4%. Pse? Se ti nuk javënon veshin shumë, dhe kjo është shumë më rëndësi. Mësë më javënu veshin vezveses, me të i kalu.
Edhe e shesh shejtani thot, e, ky se pas ka me mu. Ky s'po mirë ka me mu. Ky po mirë ka me punë më të meqme, me punë më të rana, me punë më të vlefshme. S'kam vaktun me ta më marë. Edhe qka ban? A i hecë. Mirë po, edhe ky rast, qka duhet me bo, kur ndo njëherë në moment, edhe unë ju më bove zvese. S'ka njëri pa u bove zvese. Qka duhet me bo? Duhet me thonë, e udhë billahi me shejtan e rogji. O Allah, prej te e kërkoj, që të ma largosh këtë shejtan. Shkurt, këshirë që shtë i vjen. O Allah, prej te e kërkoj, të ma largosh këtë shejtan dhe këtë vezvese. Me lexu Kur'an, o shërim prej vezvese. Ska sen që e shëron vezvese si sa Kur'ani. E treta, hadithe me lexu. Dhe gjënë me vëmendje. Hadithe të pejgamberit me lexu, o shërim i vezvese. Së është ilaq. Hadithi dhe Kur'ani janë ilaq për jetën e njeriu. E dyta, kategoria e dyta vezvese është, ata njerë që bahen vezvese po të shpesht dhe janë full, dhe ato janë peng kurban i vezveseve. Ati nuk i ban dobi ka njerë as audhë billahi minë shëjton rajim, as bismillahi rahman rahim, as elhami, as Kur'ani, a dini pëse si ban? Sa aje le zonë Kur'anin, po mendjen dhe zemrën ja ka përkushtu, u është peng i shëjtonit. Pra ndaj, fukahat kanë thonë këtë mesele, ulemaja kanë thonë këtë mesele, qka duhet me ba? Duhet me shëru mi vnu prerjet prem, me thonë, unë s'kam punë me shejtonin. A në shkallim total, gjdo herë që ti n'hin në adhurim dhe t'afrohet shejtonin, me ditë se kjo vezvese shejtonin. Gjdo mendim i ketë që t'vjen në namaz, në adhurim, në abdes, në pun të mira, ta di së është shejton. Mendim i ketë. Prandaj me prej, me qelë këtë dirë. Valla, unë ja ku njës me lezu Kur'an, se unë përdu më shnosh, unë jam i smunt shumë kam vezvese. Shka du me bo? Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Vazhdoj. Vjen shejtani të the, tja me Kur'an po da me pështua. Edhe çka të vënë ti? Minjer me automatizëm, ej, më diktoj shejtani që unë jam të desh më rujt me Kur'an. Çka thot? Atëherë stop pirate, ja? A do të më ndal ajo? Çatëherë vazhdoja Kur'anin. Bash kur të vjen shejtani, ti më sonal. Çatëherë kur ti je në namaz, a e kam tamam, a se kam tamam, ti në vazhdoj namazin, mëse pse la me prish namazin pa lidhje. Mos ju bën peng shejtanit. Do të spariherë mendimin tan, zemrën tan e pren vezvesën me shejtanin, çdo mendim i keq është për shejtanin, sidomos në ibadet, e unë prej tash, unë vazhdoj temën ai në të çapën ku do të shkoj. Ulemaja që kanë thonë, tre lloje tjera të vezvesës janë, e para është telbisul haq, më ta pështjell hakun. Për shembull, jeta është e gjatë, ki vakti, ti s'munësh me bosadër me majtë Ramazan, 50 Ramazan, ti s'munësh me dhonë, a bash zëqatja, bash të ti ka metë me dritu fukaram ti me zëqatin tana. Jetë abe jetën knaqë me ta. Shejtani të banë vezvese në hak, se zëqatja hak, namazi është hak, agjerimi është hak, ibadetet janë hak. E qka banë? Në hakin tanë, shejtani të apështjelë, të të ki vakti, kështë garanton se ki vakti. Mas 60 vjetë dhe anisi falë në baj i badet, baj i ketë, jo, s'kiva këti me bëket punë. Prandaj, Ramazani është moment ku shejtan të janë prangost, atër që ta është të pastrojnë a shpirtin tonë Ramazan, edhe të bojmë shë sama shumë i badet, që të largohemi nga vezveset e shumëta, e sidomos nga kjo smundje e parë dhe e madhe, që shejtani, kur të vjenë më në pështjel, ne dhe hakin, në thojnë, audhu billahi minë shejtanë rëgjim, edhe i gram punës edhe ban i badet Allahun subhanahu wa ta'ala. E, Allah i ka më të falë beti, se Allah i ka përgatit gjenetin, ty veç një falë, jam ty veç mësë falë. Mësë më falë, me shku në gjenet, se Allah i falë. Allah i ka thonë, se Allahu është i më shirëshëm, po ka thonë, enë adhabi i le shedid, adhabi në dëshkimi Allahu të është i madhë. Atër falë, për me fitu rahmetin e Zotit. Agjera, për me konë nga të shpëtuarit prej zjarëmit të gjehenemit. Largohu prej shejtanit me lexim të Kur'anit, me ibadet, me abdes. Mbrojtja është abdesi prej shejtanit. Është Kur'ani prej shejtanit ashtu me radhë. Prandaj lloji i kategorisë së dytë të ndarjes së vezveseve është me pështjet shejtanit ta pështjell ty hakun. E dyta, më të bën vezvese shejtani me lëvizjet e epshit tan ka haram. Çka të bën? Epshin tan ti e din se me pasu haramin është haram, edhe shkon në xhehenem për nefsiat. E shef një vajzë të bukur, edhe shejtani çka ban? Të merë peng, edhe ta jeshen halama shumë. Ta stolis, nështë ajo është maj keqe e botës, për shejtani në synin tanë ta stolis, edhe të ngrej t'ju ka ajo.
Edhe ti shkoni në nështrohesh asajna. Dhe të çka? Haramin ta stolis shejtani. Edhe çka të ban? Të ban peng të epshit. Ti bansh peng i epshit tanë. Kjo është vezvesja e dytë. Dhe vezvesja e tretë është vezvesja në mendim që e përmenë në fillim, krejt zitë banët. Krejt katran të banët. Ho, qysh me shnosh këtë vezvesja? E para, ndëgjoni me vëmendje se na e përmenëm parë zëtë kalimë, i leximi Kur'anit. Para leximit Kur'anit, është tahkikul ikhlas wa tawakkul ala Allah. Nuk ka sen që ta shnosh vezvesën me shejtanin, se implementimi, apo bindja, apo sinceritetin në Allah dhe mshtetja në Allah. Kur ti senet i pështet të Allah, o i cili është më i fort, i gjithë fuqishëm, i gjithë dishëm, i gjithë mundshëm, emra dhe cilësit Allahot që falë, e mshiran, e krejt, atërë, shka ki punti me shejtanin? Kur ti jaban teslim shpirtin dhe trupin tan Allahot madhe, jo vezvesës shejtanit alehillane, me çka? Me sinceritet dhe me bindje. Numër një, ilaçi i vezvesës është bindja, tevekuli në Allahu dhe sinceriteti. Këtë e ka thonë Allahu subhanu wa ta'ala, për ndodhijen me iblisin alehillane, kur ka kërku prej Zotit, çka ka thonë? Kale, fe bi izzetike le ugvijennahum e gjmain illa ibadeke minhum el mukhlisun. Çka ka thonë Allahu në Kur'an? Shejtani thot pasha madhin tane, o Allah, kam i mashtru, kam i bave zvese njerëzit krejt. Veç një kategoria. Kan? E i bade ka minhum el mukhlisun. Vetëm njerëzit e sinqert së mu i me bave. Atër ti që je vezvese, ti nuk je sinqert dhe i mbështetur në Allah. Kush don me shnosh vetë vetën, atër veç me Allahun e ta lidhë shpirtin dhe mendjen, i dha kun të minë el mukhlisin, që ose je prej mukhlisinve, shejtani nuk ka punë me ty. Po thot vetë shejtani, po thot s'kam punë me njeriu i cili është mukhlis me Allahun azza wa jall, dhe i cili është i mbështetur në Allah. E dyta, wa imma yanzi'unka min ash-shaytani naz'un fasta'idh billah innahu as-sami'ul 'alim. Me thon a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim. Ne do të mundohemi nëse shejtani të bën vezvese, thot atëherë Allahu po na porosit, thot festa idh billah, kërkon ndihmë nga Allah. Nuk ka dikur që ta hek vezvesen përveç madhinës Allahut. Atëre lutë Allahun se Allah i ta hek vezvesen. Lutë Allahun i sinqert, me zemër sinqert, me gjuhë sinqert, në Ramazan, muajin e rahmetit, muajin e faljes, muajin e afërsisë me Allahun tan, në muajin kur shejtanët janë prangosur, lutë Zotin që Allahu ta largon vezvesen. E treta, mos ju ban tabi vezvesës. Ktheja shpinën dhe largojo, distancojo nga ajo. Inë në shejtanë e li linsani aduhun mubi. Se shejtani është armik i përbetum haptas, regullisht. Inë në kejt dhe shejtani kja në daifa. Se kurtët e shejtani kjo në dopta, po ti je shumë i dopt që i kërën kurtën e shejtani. Kurtët e shejtani, jo në daif, jo në dopta, veç ti kërën kurtën e tia. Të shka du të me bërë? Hik pi kurtës, më zbin kurt. Me kërë kur t'jesh, e shë një gropa, bjen grop, jo, largosh. Atër kur ta pash vezvesen, largoj, o bur. Largoj, o shpirtin tanë, mës ja mos janë nënshtra, mos birti te shejtani alehillan. E tretë, e katërta, prej ilaçit të vezvesës është sinceriteti, me thonë audhu billahi minë shejtani rajim, mu largu nga kurthët e shejtanit, e katërta është me thonë amen tu billahi wa rasuli. Me thonë, kam besu Allahun dhe kam besu pengamerin, neve Allahun a kanë dëru me këtë fejë, se nuk ka gjennet pa besu Allah dhe pengamber. Dhe kjo shtyl e imanit me thonë amen tu billah. Uobi Rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj me thonë, kur të vjen do një vezvese, thuj amen tu billahi. Uobi Rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Uobi Rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Thuj e këtë, ta largon vezvesen. Thuj audhu billahi minë shëjtanë në rëgjim. E pesta, lexoj surat ul ikhlas, kul huwa Allahu ahad. E cila ka ma natë madhe. Lezaja surët ul falak, lezaja surët ul nas, kulla udhubi rabbi falak edhe kulla udhubi rabbi nas. Ila që mëj miri vezvesës është kulla udhubi Allahu ahad, kulla udhubi rabbi falak edhe kulla udhubi rabbi nas. Tre surët e funit Kur'anit. Mëse sil gjuhën të këto surë vëlla, se ne këmsu bashmirë. Mëse e shumë mirë, se kjo të largon vezvesën. Ka musliman 6 dhe 10 ala kulla udhubi rabbi falekin e pështjel, kulla udhubi rabbi nasin e pështjel.
اما 100 مليون فيال نديت ثوت كور ديان تاكول الله برب الفلق سنه شيطان مير سنه ثوت مير مسايا مير تشوف سدون مال ارغو بزويسن كل هو الله احد كل اعوذ برب الفلق هذا كل اعوذ برب الناس كاتون ابن قيم رحمه الله تعالى نس الشيطان يدبان بزويسه نبيتين që e përmenëm më herët, se kush e ka kriju Allah, thuje lexoje këtë ajet, të cilën e përmenëm më herët, e lusim Allahun e madh, që Allahu na shëron nga kjo smundje, gjithë neve, dhe gjithë muslimanët, kudo që të janë, vezvesja largon njeriu nga Allah, vezvesja largon njeriu nga ibadeti, vezvesja largon njeriu edhe nga gruja, shkurorizohet, ban cop, cop me kashore, vezvesja e ban cop me kashore me evladin, prindin, Vezvesja largon njeriu nga familja. Vezvesja dini çka do? Vezvesja bën në shkallën me babet vrasja. Pasha Allahun e madh mbram djaliri 36 vjeçar me dy fëmijë, babai dy fëmijëve. Prej xhami del me mu e ulemi bisedojmë, mas nasihatit ders, edhe më afrohet të kam një pyetje thot po jo para krejtëve. Mbram hiç më shumë, tash bërum ba, thot kum pas shumë madh. Edhe e kam hup malin. Po, alhamdulillah tash. A ki me hangër me pita kam. Shpia ki po, e vlad po. Jim bo qatë shumë vezvese. Ta kur fol që ti, më shkoj ke menja ta marë, ta baj vetë vrasje, ta mëzë vetë vete. Edhe janë nisi me kajtë, u dridh ke. Tash tjas, për shetë që Allah i të paska dashti, një fjallja tash. Si? Tash kur ke pas mal, a ke arë në gjami? Jo. Që tash, kur e ke hup malin, ja ke nisë me arë në gjami. Allah i të ka dashti. Ta ka marë malin e dynjans, ashtu ta marë, ashtu ta dhanë malin e ahiretit. Allah ja të ka dhënë evlat, sa e ka çmimin evlat diot që ti ka dhënë Allah. Ti a kine një smundje tjetër, jo. Pse me bëvet vrasje? Këtë shpirt Allah ta ka dhënë ti me amar vetë vetit, apo me jetu me madhnu Allahun, wa abud rabbeke hatta ya tikhal yaqin. Ja nisa mi fol dhe i dhash këshilla të shumta se në Ramazan është muaj i ibadetit, është muaj. Ti nuk i kur gjat, ti ke veç vezvese. Atë largoje sa herë që të vjen mendimi keq, thuj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Në të rast vetëm mbron. Mos përmendemi shumë shemboj. Kemi raste të shumta, o vllahët, 15 vjet jetoj me gruan. Kam fëmijë me ta, po çem ka hini dyshim te gruaja, në ulë bile. 15 vjet kije. Asnjë argument se ki për gruan, ti bësh vezvese, kush po don më ta prish këtë rahati, këtë komoditet. Këtë vetëm shemboj tranzit, ama ka me qindra, me mija shemboj që shejtani ta prish jetën tënde. Ta prish ahiretin tanë, ta prish namazin tanë, ta prish agjerimin tanë, ta prish imanin tanë. Atër asë, ko ka smundje madhe kjo? I thojna i smut, bubrekin, zemrën, synin, vallahi, kjo nuk jo në kur gjonë krasim me smundje në vezveses. Prandaj, e këshiloj vetëm dhe juve, muj Ramazanit është muj i ngritjes të Allahu, është muj i faljes, është muj i shpëtimit. E lusim Allahut në shpëton nga zjarmi gjehenemit. Elusim Allah në shpëton nga kurthat e shejtanit. Elusim Allah në mëshiron me rahmetin e ti. Edhe ne të kënojmë, thojna, audhu billahi minë shejtanir rajim, gjdo herë që na vjen vezvesja, gjdo herë që kemi vezveset marë mi abdes, gjdo herë që kemi vezveset lezojmë kullu allahu ahad, gjdo herë që kemi vezveset kullu audhu bi rabbil falak, kullu audhu bi rabbin nas, gjdo herë që kemi vezveset që kojna në gjami, ti bajna sejtë dhe Allahot ma shumë, ألوسم الله نعم شران مرحمتي نتي رتايب يتجاتر وتلومتر أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين